E ke menduar ndoshta kryeministre, një kryeministre zonjë Klajda? Nuk e kam menduar jo? Asnjëherë dhe nuk e kam pasur asnjëherë qëllim. Nuk e ke synim qëllim në vetvete? Për mua të gjitha postet që më mundsohen i kam parë si një mjet për të bërë më të mirë. Je ti një mami frikacake kur temperatura kërcen tek djali dhe vajza? Jam, si menaxhon këto situata? Nuk e fsheh këtë, nuk besoj se ka një mamë që të jetë aq e fortë sa të thotë që nuk ka problem se ka shkuar temperatura 40, se nuk ndodh gjë. Për shembull dje kam një episod fare të shkurtër. Unë kam qenë takime gjatë gjithë mbasdites dhe më pas duhet të kryej edhe një intervistë në darkë. Dhe ndërkohë që flisja në telefon dhe pyesja për Gracin, temperatura e saj kishte shkuar 39.7. Dhe t'ju them vërtetën, unë kam qenë një orë gjysmë në emision dhe kam vuajtur aq shumë sa nuk e di se sa shumë ka qenë Klajda në atë emision.